que nesta minha mensagem expressa. Aí eu espero que Jesus Cristo ardora te ciel na toque, me linda na vete, preludi predicimit a ti, e deftimit focis a ti, det aspetimit che ca cruer cura vulnetarista, e es do resuar vedecies, per turingialora me passa. Pra ni ai ti, ne me sinton, est arsia expressa. Depi Cristo, duque vestruar a te, che mi menduar, tiu dreitohimi juve, e per tabere che te iemi frimosuar prei fialeve di Isaia profeta, i sili duce sicuar realitetine e cogas vette, cioè è per struante si erasir, profetizzonte ngiarien e dritte semade, de triste, mbahuni, fric moschini, ia hiu iuai, ia povien per tenas petuar. Cristune, duce sicuar realitetin, ci iemi duce ietuar sot na nivel botteror, si è den sceprinton, non che mi mundur te mos vreim erasirat, ce canne voi te ndriciohen, ashtu si è de veprat e drites tashma ne veprim, ce po ashtu nuk duhet te lihen pasdore, për ndryshe resikojm të shofim vetëm negativitetet. Mjerishtë, ikja e qytetarëve nga Shqipëria, zbrazja e kombin ton, eshtë pikërishtë fryti këti leximi negativ e pashpresë të realitetit. Është e vërtet, ka situata si varfëria, egoizmi personal, të pushtetit, padrejtësitë shoqërore, korrupsioni, prodhimi, tregtia e drogës, vrasjet, papunësia, ndarje e familjeve, aborti që të një e më prapur që është një genocid i vërtet dhe shumë negativitetet të tjera. Por për balë të gjitha këtyre ekziston e mira. Ekzistojnë edhe veprat rritjes dhe të zhvillimit shoqëror, vullneti i mirë i shumë qytetarëve të ndershëm që duan të realizojnë diçka të mirë për të mirë e përbashkët, si vetë veprat që Kishja Katolike ka realizuar në këto vite. Ja, ne juftojmë të keni besim, sëse e mira kur rritet nuk bën zhurmë, sikurse e keqja. Thoshte Nëna Teresa, jon, bën më shumë gjurmë një pemë që rëzohet, se 1000 pemë që rriten. E mira rritet me angazhimin e të gjithëve, duke qenë më solidar dhe më human me më nevojtarët e më të varfrit. Të dashur, e ardhmja varet nga të gjithë ne, edhe nëse me përgjegjësi të ndryshme, para Zotit dhe para historisë. Pra, kjo urim im e ynë jo vetë për këto festa të Krishtlindjes, por për gjithë jetën tuaj, është shpresa. Të cilën, si thotë Papa Francesco, mos të lejojmë që të na vjedhin. Të dashur, ta ndërtojmë së bashku me guzim shpresën. Gëzuar Krishtlindje dhe vitin e ri 2018.